nuk po japin shenja akoma, Bruna, kanë 3 vite, nuk po japin shenja që janë të pavarur, apo edhe janë të aspektin profesional për të hetu persona të ndryshëm me cilët është abuzuar jashtëzakonisht shumë në buxhetin e shtetit. Dhe për këtë fakt them që duke pa që për 3 vitet e këtyre këta janë paguar me një shumë caktuar parash për rroga, rezultati për çfarë janë paguar ata mendoj që shumë shumë i ulët në krahasim se çfarë duhet bëjnë. A ka ndiku politika? Mund edhe të ndikojë jashtëzakonisht sepse në incinatorët e Tiranës për shembull ka personazh politik të cilët janë firmtar apo persona të implikuar apo edhe në rastin e Fierit apo edhe në tendra të ndryshme të cilat është diskutuar apo e lidhje të grupeve kriminale me zyrtarë të shtetit. Mos harrojmë Bruna, në përgjithë Tiranën po bëhen ndërtime pa leje nga zyrtarë ose nga biznesmen të fuqishëm apo edhe nga grupe kriminale. Çfarë po bën SPAK-u për të hetuar pasurinë ose origjinën e këtyre parave?